Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jemi në vizitë të deveve të Mekës dhe kjo vizitë apo kjo krijesë na kujton në fjalë të Allahut azhajal, ku Allahu azhajal thotë: "E fela yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat." Do të pse njerëzit nuk shikojnë se si Allahu e ka krijuar devën. Devën, këtë krijesë të madhe të veçantë, e cila ka historinë vetë, e cila nga ana tjetër njihet edhe si ania e shkretirës, e cila mundet edhe mbi një muaj të tëra të hecë pa pi, pa konsumu ujë, shoku se në brendinë e saj ka hapsirë që të mban rezervat të mdhaje të ujit, e cila komën e ka më të butë se sugjere, e cila dhe tëtë është një krijesë me specifikat të veçanta, me urtësi dhe me mendje prehësi të veçanta. Me të vërtet njerëjo i cili logikon, shëndosh dhe mendon edhe në krijesat që Allah ka kriju në tokë, në veçanti tani edhe në devet, mund të sheh mrekullitë Allahut azhajal, të cilët mrekullia shtojnë besimin dhe bindjen se me të vërtet pas kësaj krijese qëndron një krijues i madh që ka emrin Allahu azhajal dhe Allahu i madh. Elhamdulillahi rabbil alamin që Allahu na ka bën muslimanë besimtar, të cilët i kemi zonë besë Allahut azhajal dhe çdo mrekulli i Allahut në këtë tokë na shton bindjen dhe imanin dita e ditës. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.